Burim, cilat janë kërkesat e protestuesve dhe a ka patur në një reagim deri më tani nga autoritetet serbe? Po Menada, para pak qastësh ka përfunduar tashmë protesta, por deri para pak minutash për 2 orësh, rruga pranë konsulatës serbe në New York ishte mbushur plot me pjesëtarë të 3 komuniteteve, aty shqiptar, bosnjak dhe kroat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me kërkesën e vetme dhe për të bërë presion që shteti i Serbisë t'i vëjë para drejtësisë urdhërdhënësit dhe kryesit e dhunimeve seksuale gjatë 3 luftrave të Ballkanit gjatë viteve 1990 1999. Logaritjet thonë se rreth 70.000 persona janë viktima të dhunës seksuale gjatë 3 luftrave, pra në Kosovë, Bosnjë dhe Kroaci. 20.000 prej tyre janë vetëm nga Kosova, pra përveç graka dhe burra dhe fëmi. Protesta e sotme është paraprirë nga një fushatë e gjerë dhe madhe në rrjetet sociale me sloganin të bim për drejtësin e saj, e cila mori për kraje të madhe. Edhe të bime si këto, por edhe fushatat të ndryshme në rjetët sociale, të mbjetuarat e dhunës seksuale gjatë luftrave të Balkanit, thonë se janë mbështetje dhe forcë për to që të këtheje në jetë dhe të pranohë në shëqëri, pavarësisht asaj që undodhi gjatë këtyre luftrave. Unë pak më parë kam biseduar me zonjën Vasfije Krasniqi Godman, e cila është embjetuara e parë dhune seksuale gjatë luftës Kosovës, e cila ka dalur publikisht para më shumë se rrëth një viti, dhe ajo tha se duhet të ndërpritet pa drejtësia që u është bërë tash e 20 vite. Juftoj të ndjekim bashkë komentin e zonjës Vasfije Krasniqi Godman dhe në para fillimit të protestës, e cila zgjati për 2 orë. Atyre një për nkurajër se din që nuk janë të vetme edhe tash të dikush po mendoj për to, dikush po mendoj për to. Ato edhe nëse nuk do në bo historinë e vetë publike, është okej, po me pas lirin me folin familje dhe drejtësi është kërësoria që neve nëpë duhet edhe duhet gjithë qysh me kërku drejtësi. Edhe pse vore 20 vite, drejtësia duhet me shku në vend. A presin që pas këti aktiviteti të reflektojnë do shta qeveria serbe, shteti i Serbisë që përfundimisht të vëj para drejtësisë të gjithë ata që kanë kry këto krime? Unë shpresoj që po, kjo është vetëm fillimi. Unë e kom tash të qëllimisht mbrana 12 muajve me shkun 12 ambasadat Serbisë në shtetet ndryshme për me kërku drejtësi para ambasadat serbe edhe me ju vnu presion në International Committee serbe për me shku drejtësi janë fund. Po dohe se serbit dohet me dërzu kriminellt, jo me i majt atat mshefur edhe me qitë para drejtësisë, se nuk shkon më kështu. Kjo protest është organizim i organizatës grave shqiptaro-amerikane, sigurisht në bashkëpunim me komunitetin shqiptaro-amerikan dhe atë bosnjak dhe kroat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo aktivitet është mbështetur edhe nga politikan të shumt në New York, si dhe veprimtar, po përmend të William Walker, pastaj Mark Jonaj, Harry Bayraktari, e shumë të tjerë të cilët ishin pjesëmarës në këtë tubim. Më herët unë kam biseduar edhe me Ariana Elezaj nga organizata e grave shqiptaro-amerikane, e cila po ashtu përsëriti kërkesën, duke thënë se drejtësia e vonuar është drejtësia e harruar dhe kërkoi që nga gjitha institucionet që të ushtrohet presion mbi qeverinë serbe, autoritetet në Serbi që të vëjnë me njëherë para drejtësisë të gjithë kryesit e këtyre veprave. Juftoj që të ndjekim bashkë edhe deklaratën e Ariana Elezaj nga organizata që e bëri këtë tubim. Jemi mbledhur sot për të dhënë së krave edhe motrave tona në Kosovë, Kroaci dhe Bosnje. Misioni shoqatës tonë është që të japi zërin dhe forcën grave që të tregojnë vendin e tyre në shoqëri. Por si mund të tregojnë gratë që vuajtën durin dhe gjatë dhunës serbe në Kosovë, Kroaci edhe Bosnje. Jemi mbledhur këtu që të jemi zëri për ata që vuajnë në heshtje. Kohët e fundit, 20 vjetët e fundit, bota e ka harruar se qëfar vuajtjes u kaluan në Balkan. Por ne jemi sot që t'ja kujtojmë botës, sepse jemi këtu me motrat tona, me nëna tona, me vajza tona, se qëfar ndodhi 20 vjetë për para të mos ndodhi ma.
Pra kjo aktivitet ishte i pari i këtij lloji, por nuk do të jetë vetëm. Organizatorët thonë se do të vazhdojnë me iniciativa të tilla derisa të arrihet drejtësi për të gjitha viktimat e dhunës seksuale. Që nga dita kur është publikuar njoftimi për këtë tubim protestues, un kam provuar që të kontaktoj dhe të marr një qëndrim nga konsulata e shtetit serb në New York, mirëpo ata nuk kanë pranuar që të prononcohen lidhur me këtë aktivitet, mirëpo thonë se Ministria e Punëve të Jashtme e Serbisë shpejt do të dalë me një qëndrim, me një komunikat pra lidhur me këto kërkesat të protestuesve.